Sa se vau pe kemi net shnoshmit, kur i ndihmojmë të smumit, ose kur i vizitojmë, ose. Qëra është një hadith al-Kusija shumë interesant. O robi jam, pse nuk më dhave uj me pi? O zot, po ti s'ki nevoj me dhonë ujna. Ose o robi jam, pse nuk më dhave pak bukma? O zot, po ti s'ki nevoj për ushqim? Ose o robi jam, pse nuk më vizitove? Po ti s'ki nevoj me të vizitu, ha? E masën e thotë zoti ati, me konë mi pas dhonë uj tani, dhe një kujnë, a konë s'kur me më dhonë uj muhe. Ose me pas ushqy filonin, a konë s'kur me më pas ushqy muhe. Ose me pas vizitu një smut, a konë s'kur pas vizitu e muhe. Kjo dhe thotë ashtë hadith të rkotësi. Ashtu që dhe thotë që cilën vepër, shka e banë dhe një smutit, dhe thotë që klutë se vopë. Edhe prej obligimeve shka i kemi na, dhe thotë musliman, ndaj muslimani qka është me vizitu të smutit. Dhe thot, i ki i vajgjip, me shku me vizitu vlavin ta, për ashtë të smutit. Për shka me vizitu, këshire të sunëm, ashtë shumë interesant. Tash, dhe thot, miksia, dhe thot, bashkohore, shka për thot, 50% e ilaqit ashtë për menës. Të fjallës mirë, sa? Po, a 50% masë e ashtë për ilaqitëve tjera. E qatë 50% që për kujnë e mërë, për që të në laznivë, shka kanë shku me vizitu. Po në këzohet. Kur shku ishti, shumë mirë ko këshe. Valoj, kujto se e ma ke, shumë alhamdulillah ko këshe mirë. Ja hek. Po, a i minjar i vjen një energji pozitive, një vullnet i vjen. A është një hormon në kryje i cili prodhohet, që atërë kërë e nga një laftë mirë. E qaj hormoni, dhe thot e shnosh këta, e përmëdërësh. Pse, a shumë interesant, ta është me nveqë që ka emnin, se di, mësëm vetë për emna, të, se njerë më kanë zirë pistru, të, e janë të më këthi që ta është ato emna. Por, isha njëherë në Norvegji. Edhe, pa ta shkuve, do thot, me zavëncu një hoqë atje, edhe atje, zakonisht, në gjumajeve, s'kanë vakë shumë, mi u kalëzu dersë, të, veç vinë e falin gjumajnë edhe shkojnë a përpuna. Masë nësi dush me kalëzu ti dersë, ju kalëzën ditën e shtonë, ose ditën e dilë, kur janë të lirë. Edhe mirë, e kësha në një dersë, edhe masë e sosë a dersën, për ju thamë gjëmatit, a ka thërë da një kush me parashtu një pytje, kur njënë e parashtu një pytjen. Kur e parashtu një pytjen, e mora vesh që ki nuk a i thjeshtë. Pse se pi pytjes e merë vese në qëfar nivelli ashtë njerë ju. Tha është i shka përnon, tha hoqë tha unë e punoj, tha laborator. Norvegjia, atë vakë që jam konë në Norvegji, i kështë ndirë në dy ndërtesat noja. Ato ndërtesat mire shenë, dhe thëtë veç me analiza të qelizës rakit. A mërvesh. Edhe thash, e i shumë mirë, thash. A ban thash, unë e marë me ta vizitu punën tonë. Tha, po ban. Edhe kur shkohë me vizitu, qatë ditë kër e kanë ato fest shtetërore. Që taj mësëm zim për lafi, a është 24, a 27, nuk e di. Së është me rëndësi. Po, ama ato e kanë që atë ditë... Fest shtetërore. Po, fest fetare dhe shtetërore, këta, kur ka lindi Isa, alisa. Edhe shkum, na kur shkum atje, a i ishte shef i atina reportit, apëton, i pari ishte. Shqiptar, apo? Po, shqiptar, shqiptar i Prizrenit, apëton. A i, Gjaliri, a mërësh. Edhe i kështë që shme tonë këtë qërësat, edhe karticat, do u qërëshin do dyrë me shikim, do me të prekme, do me shifër, do me kartela, pëton, veç ishte një dy më dyrë, të resat shko ishte a i veni shka për në najë. Kërësore, po. Dhe thotë, nuk ishte bashkë ashtu thjeshtë ati me hinje që ati të qaj veni. Edhe kur hinë ati, e kanë ato një qëfarë traditë të aveshin një qëfarë, shko me thonë, një sa qërshafe edhe ti, që shetojnë kësaj na. Shka e da më shonë atë pipsin ka dura me dizinfektu durë. Dizinfektu, po. Durë të dhe kompë të dizinfektu se në ketë, për me hinë laboratë. Hinë ati, kur hinë ati, a i studioj kje qelizat e rakit. Ki mua betë, para dhe gjithë ka, ma shumë ka. Edhe ishin ma shumë se 300 qelizat të rakit. Nuk ishte veç një loj rakit. Sfana. Po, aty në laborator kishte ma shumë se 300. A mërësh. Edhe tash, puna e ti në shka ishte qelizën e rakit me morë edhe me rritë. Edhe me këshitë se qysh zhvillohet qeliza e rakit.
A mërësh. Edhe ato i kështë e bëja disaj me boj. Edhe në atë mikroskopin të ati, mu ishe me pa atë qelizën ati. Se 120 herë e rrëtke aj mikroskopi, pëton. Në atë vakta, pëton, ishte 150.000 euro, dhe të dhesh aj mikroskopi. Shumë shtrejt ishte, pëton. Edhe e kështë një frigider, shukur me thonë frigider, pëton, dhe shtu i frigider, dhe shkatë dush, e cili i majke konstant temperaturën, sukur shka e ka njeri, pëse se dhaje qiliza, e rakit e dhaje du të porrit me temperaturën e njerit. A e kishte një qeter në sekund e ngrinke, a mërësh, mase në sekund apet e shkrinke. Edhe, po kje shio në pëton, thash për shumë letë kokabe, tha pse hoq, po thash nësa në sekund me ngrinke dhe me shkrinke, që e shka ka raktin në sekund dhe të ngrinke e shkrinke, Po, thash, ju heket kjo puna, pëton. O, që kjo, tha, ajdin sa fije, do të me të kapërcika që kjo halka korizore, këtë shka e thënë. Po, dhe shke, më kazoj me numër, 13 edhe 13.0 për masë. Zdi shamelizu ka të mërën. Dhe thë qaq fije nervore kapërcejnë në përqet halkën korizore në ashka e kemi. Edhe se cila fije nervore shkon e komandon qelizën veti. A mërësh, dhe thot këtë këto pitrunit komandohen. A mërësh, e masën e, nëse një qeliz nuk dorë me ngu e trunin, a mërësh, rebelovët. Rebelovët, po. E që ajo, raki është rebel. Rebel, po. Në trupin tonë. Kur bëhet raki, faktikisht. Po, dhe kur bëhet raki, shkaj të në. Nuk shkon si pas komandës trunit. Po, nuk shkon si pas komandës trunit. E nëse dorë ti me shnoshen, me trunë, mundës me shnosh, a mërësh, a ma qëta shkenë, sa alës ka rritë përshemë, me bo përshemë da një ushtërim, se qysh me shtinje trunin me menue që për me shnosh. Edhe e ke po përshemë da një kush ka rak, edhe kur ka përshemë me ndim të mirë, i shko në gata e rak, a ma kur ka me ndim të keq, rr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 
në vete. Pesimizmi. Po, pesimizmi. Shkon t'i shtu ato që lizot, halo ma tepër. Ti nxjerr pi kontrollos trunit. Ama ki qitri me menën e vete, mundohet mi mua në kontrol këto qerat. Ki për me ka dalë, ama këto qerat do thot janë shnosh. Edhe se cili njeri në trupin e vetë, ka që lizat rakit. Ka disa që lizat shka në rebela, apitan. Ama elhamdullat shka ka për shimon ushtri, apet njeri në veti, shka e sulmojnë. A përvesh edhe mundohen që ato që lizat shka kanë dalë për sistemit, mi vra, pëton. Edhe i qesin masën në përmjat kelbit. A di shka i thonë kelbina? E që e kelbi, a di shka është? Dhe thot janë që liza të rakit. Na i thonë a kelba, pëton. A ma shkenë së rrështë, dhe thot rak, ashtë. E po pse e qiti këtë kelbin, kushtë ashtë noshi? Dhe thot ti vetë vetë e ashtë noshi. Për këtë arsye, pra, i thash për shumë letë koka, me ndresh në kompitere, për thonë, e ndresh në njerëzit që atë kompitere, ama qysh mishtinje, gjitha të fije, mja u kluqit e me restartu të runë në njerit. Së mundët, se Allah i ka... Përvoj shumë interesant. Allah i ka bon, po. Edhe, qysh me thonë, pat majt një derë, sa të një një sahata, për që lisët, shumë interesant, për të këmu i tërë. Mu e mu do këtë. Po jo, edhe mu që u habitë, se... Do shtë të dikujnë, nuk ju do këtë interesant, ama... E ata ku që banë, për shumë, dhe ka bo një djali joni, shqiptara, për të një cili ka studiu në Austri, e masë njëna e ka zhvillu punën e vete ku në Norvegji. E kam rritë, dhe thotë, më konën i pari në atë repartin e vetë, me shka me dituni, zote e shpërblethi. Allah e galeria, për të një. Allah e shpërblethi, e përshëndesim. Amin, i shkala. Po, i shkala e përshëndesim, ama që ka posim, që ta ja kom harru emni. Gjëparator i famshëm nga Norvegjia e nga Prizreni. Selam aleikum. Po, zote e shpërblethi.